Mirë mëngjes të gjithve, mirë se erdhët në Reze Dielli Trokasim, çdo mëngjes në familjet tuaja me emisionin ton, për cilë recetat e gatimit nga Albana, për cilë temat të cilat kemi vendosur të diskutojmë për ditën e sotme, e do të ndalemi tek uji i pishëm, uji i bidonave, uji që blejmë në bidona plastik, uji që konsumojmë për mes tyre bidonave plastik, që i rikonsumojmë, i ripërdorim her pas here. A është i dëmshëm? Pa dyshim që po. Nuk në ka shkuar ndonjëherë mendja se sa lëndë kimike mund të lëshohen nga bidoni plastik në ujin tonë dhe sa probleme shëndetësore, gjendje shëndetësore mund të shkaktohen pikërisht prej konsumimit të ujit të bidona plastik. Cilat janë gabimet që bëhen? Lënia bidonave në diell apo në temperatura apo ripërdorimi i tyre? Cili është varianti më i mirë i konsumimit të ujit? Inxhinieri ujërave, zoti Kristaq Pinuri, do të jetë në studion tonë për të treguar, për të ngritur këtë alarm faktikisht dhe për të bërë thirrje institucioneve se si duhet zgjidhur uji i rubinetit, si duhet pastrohet ai për të jetë për të qenë i pishëm për të gjithë konsumatorët. Ndërsa në pjesën tonë të dytë do të ndalemi tek një lajm i cili ka qarkulluar në rrjetet e ndryshme sociale dhe bëhet fjalë për dy shqiptarë të cilët kanë hapur një biznes me emrin Albania në Kilja. Ata kanë hapur gjithsej 9 rrjete dyqanesh me rroba gjysmë të përdorura, gjysmë të reja, që i qarkullojnë në të gjithë Kilin, ndaj mund të themi se Shqipëria ka pushtuar Kilin. Do të njemi me njërin prej tyre për të na treguar këtë eksperiencë. Shkojmë më njëherë në kuzhinë për të nisur programin. Të kemi në kuzhinë për të gatuar, për të shijuar, edhe për të pirë kafën e mëngjesit bashkë. Për të pirë kafën e mëngjesit. O e the për ta bërë ose e pe edhe the. Një nga këto të dyja të shtyp. E pash, kisha nevojë ta thoja. Shtë kemi pirë të dyja, kështu që hapim këtë pakon e rreth, mendoj unë se tjetra na ka mbaruar gati. Dhe në do të adish ti, një e kam pirë. Jo, po ke pirë një, më bëj vetëm... Jo, se e kam për të voqë, se e kam për të voqë, dhe mua më bëjke... Qa kemi sot, qa do gatuar sot? Që kafën ta konsumoj të ftot. Pra jo vetëm kafja turke, jo vetëm me nxehtë për të ftot. Shikoni, shikoni një herë, kur të bëni kafe, kur të bëni kafe, a, bravo, se bën goca sot, nëse ju do t'i shtoni shumë kafe, a i lumi do të bjerë poshtë, dhe ju do të keni atë pjesën e duhur që duhet t'apini. Apo së shkëshu me gockën, si thua ti, e? Dreshkë. Goca! Jo, jo, dreshkë nuk të them. Lice, mëj, lice, dreshkë, kurë morite. Ja, se kujdesim unë për kafen, po këtë radhë do qëndroj këtu mbi kafe, se të dyjer të fundit, vetëm shpenzime kemi patur. E bëm e marakë, në pjesën e fundit pare, Për që delë në një gjë këti? Për sot, kemi një spinaqë, është atosha. E në mirë spinaqë, është shëqëruar, jo spinaqë, e kemi të shëqëruar me pastice. Pastice me spinaqë. Do thoni ju me bëjmë e perime. Po dhe me perime mund të quatë shumë mirë. Pra, si pasticja e thjeshtë e thjeshta, e thjeshta fare, duke shtuar pastice, duke shtuar... Spinaqë. Duke shtuar spinaqë. Spinaqin unë e kam të ngrirë, nuk e kaloj fare në proces termik. E kemi thënë që kur perimet kalojnë nga ngrirja, janë pëthuajse gjysëm 50-50 janë të gatuara. Po, e thashe dhe këta. Ska, nuk... E kanë kalu një proces ngrirja, ato mikroorganizmat janë ngrirë, pra nuk kemi rezikë. Thjesht nuk duhet t'i lëmë shumë pasaj të shkrinë dhe pasaj t'i ngrinë. Pra, kjo është e dëmshme për çdo produkt. Ne na pëlqen një kohësisht, edhe kur gatuajmë të themi edhe këshillat. Vërtet, sepse këshillat janë shumë të domosdoshme. Dhe nëse nuk do t'i themi këtu, në bango, në vendin e kuzhinës, ku do t'i themi tjetër? Jo, po si mbajmë dot për vete, kështu që do t'ja tregojmë edhe anvisave. Çdo gjë është e duhur. Tek pasticja ne kemi gjithmonë çfarë lloj makarone të keni. Shif, unë kam vendosur këto që janë linguini, pra tash janë linguini, ato të gjata. Po. Jo spagheti, po është me shesh. Spezza. A e kemi thënë kush ka probleme me peshën e dim se peshën e marrim e marrim? Por, për zgjatin që të marim pak centimetre më tutje, ne na duhet linguini. Rëseta e sotme është kjo, për një zgjatim. Mjafton të zgjedhim linguinin në dur, se themi gjithmonë, ne mund të hamë edhe shpesh pasta, po dhe para duhet të respektojmë kohën e zgjerjes, duhet të zgjedhim pasta të cilat janë sjell gatuar nga një grur i mirë. Po. Italianët përderisa i përdorin për ditë, nuk është ndonjë popull që ka ndonjë obezitet
të jesh zakonshëm, nuk është popullisht ndosh. Pavarësisht se i kanë, po i kanë disa rregulla strikte në konsumimin e pastave. Kemi treguar vetë tjetër. Po kur thua italianët, te respektimi, te respektimi orarit që han në orare dhe gjithmonë drejtë. Lemi të themi cilësinë, le të themi cilësia, pa dyshim. Keni shumë kollaj, shkonin në konave, keni cilësinë, asgjë tjetër mos pyet se fare. Do thua që bana janë pak të shtrenta, nuk janë fare të shtrenta, nuk janë. Sepse kur ne duam të zgjedhim cilësinë, asgjë. 100 darkë më tepër, asgjë nuk na bën. Kemi dhe kafin që kemi, që është në kosto të lirë. Është ekuilibri që krijohet. Në fund, gjithmonë mes një cilësie të çmimeve, të çdo produkti, por larmishmëria edhe gjitha linjat që janë aty, që vijnë nga Italia, importohen për ne, justifikohen pikërisht me çmimin e përballueshëm për gjithë konsumatorët. Nuk kushton. Mjafton të dim të ushqemi shëndetshëm. Se si gjithmonë kemi këtë tendencë të themi që shiko të ushqesh shëndetshëm kushton. Po jo, nuk kushton. Nëse ne dim të zgjedhim produkte me ngjyra, me vlera, se sa të kesh. Po. Dhe duke vendosur dorezat, po kafja. Pastat, makaronat i kam zier në ujin e nxehtë, nxehtë 5 minuta. 5 minuta sepse tham që kalon në procesin termik, furrën e kam të parangrohur në 180 gradë dhe direkt unë këtu do të shtoj hajtë, gati e kam kafën. Po i servir këtu për balë direkt që... Shumë mirë. Ja, dy kafet. Shpresojmë që edhe zonjat që në ndjekin, sa herë kemi qëlluar që kanë qënë duke pirë kafen dhe ne po ju shoqërojmë në këtë proces. Ashtë do mëzdosh me dikush nuk e konsumon fare, dikush është i varur situash nga energjia që të jep kafja, në të dyja raste dëgjoni organizmin, ajo është me rëndësishmja. Tani, makaronat i ke zirë sa minuta? Dhe më sa pak nga përshkrimi, më pak. Në ujë të zirë, kam shtuar pakës krip edhe pak vaj. Po, që të mos ngjisim. Spinaqin, si që kam, bilisun e kam gangrirja, gangrirja si që shikoni, e pres mesatarisht, as imët, për mesatarisht, nësë spinaqin e kemi të freskët, që shë e spinaqi bebe, e lëma shugjete si që kemi. Po, plargoj dorezat, se nuk më duhen më, dhe largoj dhe ta lirën, një pastrim, ta ma me radhen e punës, si shbëndra në visat në shtëpi, edhe jemi në kohën e duhur, në momentin e duhur, për t'i dhënë të kuptoj pastiqës. Kam një lukë gjalpë. Të lukën e gjalpit e racionoj. Pra, në banë atë aromën diri në fund dhe në banë të buta. Shkrirë. Përveç e shies, se na duhet që makaronat gjatë pjekjes në furë, gjatë këti procesit të dytë, se të parin e kalohen, të mos në ngjisin. Ja, kështu i trazojmë. E, që edhe pjesën tjetër, shfaru, kam këtu. E largoj. Do të rahë. Vezët, kam edhe 3-4 kokra vez, për këtë tepsi që është e furës dhe që është pëthuaj se e përbashkët e njësojt me tepsit që ju keni në shtëpi. Vezët, pra të klëngu i makaronave, unë kam do të shtoj vezët. E kemi thënë sa e sa herë që vezët lahen mirë e mirë, dhe më pas, ne i vendosim në frigorifer. Direkt. Me një pirun, simpatik. Bëj rahje. Uj pasta dhe ka kripën. Ka dhe pak vaj brënda. Për t'i dhëna të shien, më të duhur, niki më shto pak vaj. Bimor, floriol, vitamin E dhe gjithat mirat.
Hop, shikoj kam. Shtoj. Një mas qumshti. Sërisht. Pra një litër qumësht. Nëse ju keni 200 ml ujnë e pastave, do thot që do keni pak më pak. Pa. Përse themi 5 minuta të zjen pastat? Sepse duhet dhe minutajë tjetër që ne do piqen dhe pjesa e duhur e masës likuide, ne kemi që pastisha të dali ashtu si që duhet. Një përzgjedhje të mirë tani. Shiko, filluan të marrin veten të shkriftohen makaronat me njëra tjetrën. Përse? Sepse dhe vetë masa ka vajnë. Dhe vaj që është në makarona, fillon të ndikon akoma edhe më tepër. Do të shtoj. Unë duar t'i kam të pastra dhe dua doreza nuk është ajsa. Nuk është gjithmonë nevojshme për të përdorur dhe e duhura. Shikon, bëhet edhe. Pra, kam kërcejt dhe një pjesë më të pakët të gjetheve. Pra, kur unë të e banim pjesën e sipërme, pjesën tjetër në e lëmë, vetëm thjeshtë unë kam hequr rënjën. Vetëm rënjën kam hequr. Dhe e gjithë kjo pjesa këtu, mua, do të më ndihmoj, i largoj. Dhe tani, do të i shtohet pa tjetër edhe, sasia tjetër, pjesa tjetër e qumshtit, dhe do të bëjmë një përstëritje së bashku në tabelën e produkteve, pastiqe me spinaq dhe me djath, ende nuk kemi shtuar një djath të but ju duhet për këtë recet, 500 gram makarona, 200 gram spinaq, 200 gram djath i bardh, 1 liter qumësht, 4 kokra vez, gjalp edhe krip. Besoj deri tani hapat që ndoqëm janë të qarta. Kemi dhe një mas djathi. Djathi, pa tjetë që duart janë të lagura, por... Të shtosh këshu të përzirë me... Pa tjetër që na duhet një djath i butë për këtë recet. I e pëshumë shie. Dhe po të themi të drejten, kështë djathi më i butë dhe më i lirë që egziston. Në qofë se ju kërkoni shumë shumë mund t'i vendos një gjizë, ose njomës. Por është e njëta cilësi dhe e njëta vlerë. Dhe e njëta vlerë. Pra dhe me gjizë më të mbyllim këtë recet. A duhet një gjizë e thatë. Andaj dhe unë kam këtë djath. I vendosë gjithë masën e djathit, sepse është, nga që është i butë, është dhe kremoz. Dhe do nga japi paka shumë atë shijen e mozzarellës. E di shumë mirë, po, e di shumë shumë që të thoni mozzarella. Pra ndaj nuk kam vendosë mozzarella, kam vendosë këtë djathin ekonomik. Ose pastaj mund të bëjmë dhe përzirje djathrash, apo jo? Që të ekulibrojmë dhe ekonomin, pak nga këtë djath i butë që mund të keni. Sa e mozzarellën e kam për një recet tjetër që është që më delikate. E ta një nga duan edhe pak cilësi. A e kemi thënë që a i mali lirë shete dhe shpinë? E, mos të bëhemi dhe në këtë pikë. Këtu, shtoj edhe pak o sfari qumësht. Shumë pak qumësht, ja. Sasia e kripës është edhe tek djathi, kështu që e kulibrohet dhe me pastën, që është zjerë. Dhe i sa të mbulojnë makaronat i bje shtonë qumësin apo pak? Jek e jek në nivelin e të da. Në fund të para ngrohur, unë e kam gjithmonë zakon që t'i jap pak atë shien. Sepse nuk është të mdjati. Pak të spinaci më shumë, se nuk u sprokat spinaci. Edhe jemi shumë në regull nëse duam ne. Një sprokatje vogël. Êshtë për në fur direkt, në fur të para ngrohur në 180 gradë, e vendosim e kalëm të 200-ta për furat që janë pak më të lodhura, dhe për furat që janë më të reja, janë tek 180 gradë. Do dalisi me shtresa kjo, do kje shtresën e pastës, është spinaqi pas e djathi. Ndryshe nga pastiqet që kemi sjellë deri tani, që kemi përzirë produktet edhe këto, kemi pak më të këndshme. Shumë e bëni me kungull, jo me patilxhan, sepse nuk shkon, kungulli freskët është shumë shumë i mirë, dhe të them dhe një sekret tjetër, me lulen e kungullit është akoma dhe më mirë. Te lulja e kungullit, bushen i pak me djath të but, me të loj djathi.
dhe vendos lulën e kungullit rresht. Tani unë nuk mbaj sekrete për vete, po sepse sekreti im jeni ju. Unë nuk kam sekrete në gatim. Unë sekretet e mia i ndaj me ju. Prandaj edhe tek Rezja, hapeni televizorin, nëse nuk keni vonë, atë kafen direkt dhe shikoni. E marr dhe e vendos në furrë. Në furrë ti nuk ke këto sekretet e gatimit. Jemi gati tani për një tjetër recetë, ta quajmë petanik, ta quajmë byrek me shumë pec, ta quajmë palanik. Do ta vendosin në listat emri si thua. A po e ka të përcaktuar? Jo, nuk e ka të përcaktuar. Ne do t'i tregojmë përbërësit, edhe pak procesin e punës dhe i vendosim vetë. Është një recetë e këndshme që ka sigurisht brumin, të cilin do ta përgatisni më herët. Ka mishin e grirë, ka qepën, vajin, pak gjalp për përshije, po e shofim të programuar me gramaturën. Dhe tek brumi ka kosin, pa tjetër që ka kosin, pra brumi është zënë me kos. Regjana ndihmon pak me recetën, të cilën Albana e ka quajtur petanik me mish të grirë. I thash, pse ky emër? Po ja kështu më ngjan si petanik, me pet shumë, të cilat edhe mund të jenë të fata apo jo, me këtë recetë apo? Jo. Vetëm të jetë të buta me miellin Ola, e kemi të arritur të palanik, për brumin, ja t'i lexoj pak për brumin, se me çfarë ke zënë brumin, me një gotë miell, një filxhan çaj kos, një lugë çaj plur pjekës, një lugë çaj krip, dy lugë gjelle gjalp dhe një lugë gjelle vaj. Mbushja ka 350 gram mish të grirë, një qep, dy lugë gjelle vaj, krip piper të zi. Si mendoni ju, çfarë do jetë kjo recetë? Por nuk mund t'i japim dot mendimin Anvisat, të reguar pak procesin, si do t'jetë hapja e petve, mbushja e tyre, se ti mund t'a kthesh edhe byrek që ka t'i gani, ta njështë tak-tak, mund t'a kthesh edhe në byrek, kujdi unë të një byrek dhe e pjekim, të kujdim ne se që të bështi dhe në fund, pa në thënë dy tre gjëra. E rëndësishme është që e përbashta e jona dhe e juaja është produkti i vetëm, në këtë recet që është Ola, në blem të njëtin, miell, si kundër edhe ju, edhe na keni sugjeruar, ndaj besoj se jemi barazim në këtë zgjedhje për miellin Atlas, për këtë përdorimin e përgjithshëm kemi zgjedhur sot. Këtu, shtoni një tas, ku kemi mishin e grirë, si që keni mishin e grirë, qepën, kripën, piperin, pakës vaj, edhe kaqë. I përzije mirë, ose i krasoni mirë, si të doni ju, është pa proces termik, ja. E kalojmë këtu. Kemi gjithse 4 kulaçka. E kam rënë të vi. Ta trazoj këtë pak përmishtë? Po, shumë mirë, brumi është i butë. Shiko, sa i butë që është? Duke e lënë kështu sërisht, vjen. Sërisht e punoj. Edhe tjetra. Sa më shumë të qëndroj, është akoma dhe më mirë. Pa tjetër nuk e thash plurin pjekës, e keni dhe plurin pjekës. Dhe tani e fillojmë me bismila dhe ja. O, si thash me mërdi... Mërdi vetë kështu pa e kuptuar kjo bismila. Si dikur gjyshet. Piperin edhe kripën e hodhet e këmishin, e kemi të dy aty, po. Pra, pasi e ke lënë të vi, nga brumi duket shumë i mirë, ja ardhur mirë dhe shumë i butë. Unë kam përdojnë të mjellin që është për të gjitha gatimet. Po. Nëse ju keni atë të picës, pa tjetë atë të picës, nuk është problem, fare nuk është problem, ishtoj mjell, sepse brumi është i butë. E thamë shumë për të mos e vështirësuar atë për zgjedhjen, se e dim që mjelli për çdo përdorim është në çdo familje dhe me këtë mund të gatuhet. Patjetër që dhe specifikisht i picave është super për këtë gatim. Palanik, petanik, ik, mbaresa është ik. Që ndroko tu! Ajde ta shofim vetëm petën e parë, vetëm si do veprojmë dhe do donim një sugjerim nga ana juaj. E di që mund të keni në mëndje
disa emërtime për këtë recetë, por ja ta shohim si do të jetë përgjigja juaj. Teksa Albana hap petët, ju na telefononi në numrin që do të jetë aty në ekranin ton dhe ju presim. Nuk më duhet të jetë peta e rëmbullakët që ti vëm kompasin absolutisht fare, sepse do ketë sërish do ketë punë. Ta nuk janë si ato petot e hollat, bërekut, janë pak më të plotat, edhe kulaçkat janë më të mdhaja. Pra, unë mundohem gjithmonë që të siel gjurat të reja. Vetën do të përsërisim sa herë të duash, dhe gatimet duke pasur ndryshime, por besoj se gjën e re dhe ekskluzive e kemi siel të kjuve. Dhe ekskluzive, pa tjetë që po. Që është aq i butë, sa që në gjithë poshtë. Ka madhësia është paka shumë tek dy pëllëmbë, ndryshe nga petët që i hapim një pëllëmbë për të bërë pastaj të madhen, sepse janë pak më të mdhaja. Nuk do që të më fahen. Miell. Si që shikoni, jo një se shte miell. Bëj hapjen në të njëjtën familje. Produkti të ngjillet në të njëjtën familje. Produkti është pasuri. Okej. E shikon sa më shumë të qëndroj, si që e punove brumin, hapet akoma dhe më kollaj. Një spërkati e letë, një pudrosi e letë, që ato të mos ngjisin nga njëra tjetërë. Dhe e fundit, pra ju e bëni me 4 sira, me 4 radhë, o pasaj mund të bëni shumë më shumë, por radhët janë 4. Tani jemi tek peta e fundit, por do shohim mbushjen si do bëhet. Pra petë më petë, apo shtresa, e shohim deri në fund, dhe ju na jepni një verdikt, një mendim tuajin. Peta e fundit, gjithmonë ngelet petë e parë. Letë stani. Okej. Dhe pasë o të mbështjelësh, pra e vendosë mbushjen këshu rëmujshëm të këpeta. Petën tjetër. Marim të tëpsim? Do marim një tëpsim, një tavë të qelqtë. Këtë sa unë. Pra, u hapëm petët dikut e 2 pëllëmbë të dorës dhe më pas vendosëm mbushjen që ka thjesht mish të grirë, qep të grirë, krip, piper të zi dhe pak vaj, një përzirje mirë që të shpërndajnë aromat dhe të unifikohen, dhe më pas këtë masë dhe bashkë me copat e gjalpit i vendosim bipet. Tani, e mbulojmë me petën e radhës të siras që tha Albana që parë. Sërish me mbushjen? Pa, pa. Okej. Çfarë u sjell në mend gjalpi tek peta? Lakrorin që piqet në saç. Ose, në të kundërt, petën sfoliat. A, po. Jo, kështu si që bëre këtë lëryrën sipër, është fiks për atë saçin dhe pjekjen e lakrorit në të. Një pyetje kam, tani si u ta vendosim tek është kollaj apo ja, po du të në ngrem të dyja për tek tepsia. Kollaj, është kollajt.
Po, kur më pyeti mua si ma do me si ma do kafen, edhe unë them si ma do me si ma do. Hapim dhe pak vojqit të hapet pizza tjetër. Palanik me pala, pra një byrek shumë me pala petësh, dhe me mbush e me mish të grirë me qep të grirë. Si po ju duket, besoj se këtu jemi në regull me regjin. Ju pëlqenë si recet, si vendosje. Si vendosëm të gatuajmë në këtë? Po, a ka mundësi që regjia të mohoj mallin e vetë, po, jo, produktin e vetë, sepse unë jam një produkt... Moj dhe në shtëpi në njërë se mjo nuk në hanë tërheqë si e te. E, a ke për nërej për shumë, shkon familja e dhëndit të kërkoj një nusaj për shumë. E nga dhe thot, shkon familja, djali është ky, e shikojnë edhe ato nga familja nusës, thonë, po e kemi nusën të mirë, po e kemi kështu, po e kemi ashtu. E kemi dhe e kemi, kështu është edhe regjia. Albana, të palvana jo nështë edhe mirë, fosh, fosh punëtore, se që... Nusën, punëtore ke. Shparpane, është jem regjia, unë dalë. Punëtore ke minusë edhe ne. Ska si të nga shajnë djalin. Jo, jo. Mirë. Tani vendosim edhe petën e fundit, pas e kalojmë të publiciteti. Masën tjetër. Mos është e fundit kjo, apo edhim të plotë, si që është? Jo, jo, se më delë shumë. Petët do t'jenë të shkrifta, të buta, gjatë pjekjes, pal-pal, edhe kur të ndahet në... Shtojmë të gjithën atë se... Atë të bëra, ja. Êshtë dhe këshu pjesa e sipërme dhe... E mban. E bëra. E shtuam... U, e mban. Më shumë, sepse ka 3-5 tjera, po, është kështë e mban peshën. Ja, e vendosim edhe jetën tjetër. Dhe sa të sistemoj Albana për të këtava, kur të rikëthemi, pas publiciteti, do të tregojmë se si do të vendosim edhe tek tepsia, ju vetëm telefoni dhe na telefononi, se çfarë emri do t'i vendosni, ne po ju presim gjithsesi, për të kaluar tek tjetra. E morët... Jo, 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 e palosit ti? E morët... Shien. Tash do të vendosë si që është në tepsi, po gjithë kjo palosje që po i bën... E morë shien. E gjithë masa e gjalpit... Se thash këtë kuriozitetin të alinim pas publicitit, po s'ka gjithë, po e ndikim deri në fund. Ka prapë, ja, kaqë. Që unë presë që të vi akoma, sa është publiciteti akoma të vi. Të qëndroj pak të pushoj brumi, që të më pas vendoset në furë për pjekë. E rikëthemi pas publicitetit të shishkurëtër. Jemi gati për ta vendosur tani palanikun në furë për të pjekur, pasi e kemi palosur atë në disa shtresa. Shumë mirë dhe... Pra kështu bëjmë këtë ngjeshjen, si të thuash, në mënyrë që mos ketë vënde të... brumosura, të ketë më te për brumë se që duhet, ose të pa niveluar, e japim nivelimin e duhur si pas tepsis. Unë ka marrë këtë rëmbullaken, a ma merë të 4 ore, Moniki? Tepsin. Po. Të japë është një formë tjetër. E kemë të pjesën tjetër, këtej, Niki? E ke këtej, ditja, ta, shtu, po, shtu, po. Cilën, se janë shumë. Ja, po të sjellë këtë dy ngjyra, po besoj këto do zgjedhësh. Mos e hap dhe shumë të madhe. Aman, moj aman, aman, moj aman, këto të rejat e sotit. Te, andhej, aman, moj aman, këto të rejat e sotit. Se thashe dhe unë qënet e këto të ëmbëlsira. Të rejat e sotit. Qëtë, qëtë. Po, asë ka fejtë të di. Tre vënde ka vendosur tepsit. Gjitha ndej kam tepsia, gjitha ndej kam të nxere, gjitha ndej kam pjata. Ta dini ju se nga ku? Dhe po kaza. Ta lujem pak me vaj këta, apo ka me të bushëm gjallë? Jo, jo, ta lujesh edhe mirë biles. Do të shikoni, do të shikoni, që e gjithë kjo mas do hapet flet-flet, pal-pal, pet-pet. Moj, nuk ka fletanik. Nuk ka fletanik. Fletanik, fletanik. Ja. E punoj dhe pres të lëvi. Dhe pres të më vi, opa! Nga do piqet tani. Do shikoni, e thashe dhe më parë,
mbaroi. Kjo ishte. Edhe njëherë produktet, procesi ka rëndësi. Produktet janë shumë pak. Për zënjen e brumit do shohim tani me kosin, me miellin Ola. Në raporte, jo fiks të barabarta, kemi një gotë miell dhe një filxhan çaj kos, pra pak më pak. Një lukë çaj pluhur pjekës, një lukë çaj krip, dy lukë gjelle gjalp dhe një lukë gjelle vaj për sa i takon brumit. Ndërsa për mbushjen, 350 g mish i grir, një qep, dy lukë gjelle vaj, krip, piper i zi. Pas i zumë brumin, e ndam atë në kulaçka, në 4, mund të ndani në 5 dhe më pas kulaçke pas kulaçke, i hapëm petët dy pëllëmb, shtruam këtë mbushjen, si që lexova, i vendosëm petët si për njëra tjetër, duke e vendosur, duke e spërkatur me copa gjalpi. Një mbështjellje mirë, sërish një hapje me oklai dhe ja tek është. Në pjesën e poshtme, sa të bëhet gati pasticha që e cila mund të jetë edhe për të servirur. Dhe jemi tek pjesa tjetër. Po lë edhe pak minuta. Tek pjesa tjetër unë të shoh një pikë, gam direkt. Direkt. Pra sa të bëjmë një përmbledhje, kemi gatuar fillimisht pasticën, që kemi sjell sot me spinaq, edhe në këtë në një formë ndryshe gatimi, fillimisht shtruam makaronat, më pas spinaqin, pastaj djathin, ato aromat pastaj i zgjidhni ju vetë. Kaluam tek palaniku, petaniku, si të doni ju quajeni, ne do ta servirim në YouTube me emrin petanik, dim që është i shëndetshëm, i shishëm, edhe për të plotësuar një vakt të mirë. Kalojmë tek receta e tretë, që tek kjo që keni hasur, e keni ndeshur, tek gjyshet e stërgjyshet, tek mamat, ju po e bëni vetë, do t'a bëjmë brezat e brezat të tjerë, sepse produktet tona dhe produktet sinore janë gjithmonë në mod, janë gjithmonë trendi, nuk ikin kur nga koha. Kam vaj ulliri ose vaj vegetal dhe me mira përzierja e të dy lloreve të vajrave, siç të mund të gjalpi dhe në gjithçka, është akoma dhe më e mirë. Si dhe tek mishi i grirë, nëse ne vendosim 3 produkte e më te për përzierjes në mish, është akoma dhe më mirë. Më duhet masa e vajt, sepse nuk kam kush kep atë. Deri sa mua të më marri një ngërhoje, pa tjetër, në basë unë i kam lartë shumë mirë, me sot dhe dinët, e kam prerë kaqish me satarish, sa më duhet mua, dhe do të ashtoj direkt në tigan. Pra vetëm pjesa jeshile e qepë. Vetëm pjesa jeshile. Pjesa bardhë, unë e kam lënë për gjërat të tjera. Kam thënë, asnjë lloj, asnjë pjesë e një produkti nuk duhet nënvlefsuar. Asnjëherë. Nuk duhet tetur, nuk duhet... Një përzierje shumë... Mendojmë të vrasim mendjen për çata përdorim një produkt që kam betur. Një përzierje të mirë, dhe ne e dim shumë që volumi bie shumë shpet. I qepët e njomat, të spinaqi, të lakra bie shumë shpet. Pra nuk hedhim krip që në fillim është ideja. Jo, nuk hedhim krip. Nëse ne duam që këtë ngelin jeshile, sepse ne fal tokës që kemi, produktet tona fal klimës që kemi, kanë klorofilin e duhur, kanë e kemi spinaqin, që për të njoma kanë atë jeshilikun, të bimët aromatike. Spinaqin njëre kemi në shdo stin, shtu. Po. Gjene edhe në dimër, në vjesht, në pranverë, në verë po e po, kështu që është me ngjyrën jeshile gjithë vitin, sepse ka dy sezonet e veta. Këtu kam vezët, kam djathin kashkaval, kam një seshten, kam pakës krip, kam telpit e hudrës, kam edhe një mix erzash, të ndryshme nga piperi zi, piperi kuq që është, ose ndryshme që fejtemi paprika, vendos, është e ëmbël. Një përzierje të dyjave. Unë këtu e kam pa krip. Tani fillon aroma. A ka gjë më të mirë, me pakës djathë për sipër, bukën e thekë, dhe janë ato brusketat, me këtë shien e veçanë. Se themi jo me kërpu dhe përqini jo mandej, ne kemi tonat e tonat, ja, direkt. Pakës fare, vezë, djathë, mu t'i vendosë një sipër, edhe me këpudha përqimit mira bënë, me thënë drejtë. Me gjalpë, këpudha me gjalpë është, se magnifik. Me gjalpë me hudra, po, shumë e mirë. Pa tjetë që shumë e mirë. E kush tha, kush
E më hoja të gjë. Opa, si jelë tryezën të vetja. Marë një fikë. Një fikë të voçkën. Koper dhe majdanoz. Pra, unë kam vendosur edhe këtu. Po kjo recetë si quheshe? Qep të njoma në tigan. Gjell tigani. Gjell tigani me bishta qepësh. Me koper, me majdanoz, hudhër, vez, gjall, pak nisështë, pak qumësht, krip, piper të zi, apo aromat të tjera që ju doni të mbizotërojnë tek ky gatim. Pra, i lëthën pite hudhërës. Që të lëshojnë. Aromë. Ansoret, i kemi kujdes. Do të shtoj një mas të pakët qumshti. Deri këtu. E lë. Të marrë dhe një tas që më duhet. Po, këtu. Do t'i zbusim pak. Ashpërsin që kanë... Pakët e kanë, po që zbutja me qumësht i bën shumë mirë. I largoj. Tre vez, si do të thot një vez për person. Tre, katër, sa të doni. Një përzierje të mirë, të mirë. Shtoj, nëse është e mbrënda. Opa, s'kam edhe borgjë, më nuk kam. S'kam edhe borgjë. Po kapesh në për cepa në doreza dyërsh. Nduk andeje, nduk këte. E largojmë. E ka në regull. Pra përzijem qumshtin me nisështën. Ramë vezët, kemi gjalpin, në tigan shtuam vajnë, shtuam qepët e grira, qepët e njoma. I zbutëm me pak fare qumësht, pasi ato e kaluam procesin e parë të ulljes volumit të tyre. Tani do të shtojmë përzirjen tjetër me qumësht, me nisështë dhe me tre kokra vezë. Pak krip, pak piper dhe në fund fare do të shtojmë bimët, barishtet, aromatike, majdanozi dhe koper që... Ne asë njëherë nuk nga mungojnë. Nuk i pres imat. Nuk i pres fare imat. Do shkojnë të njëjtën madhësi dhe me qepët. Kështu që... Sa qep kishim në fillim dhe sa mbeton. Pra, ullet direkt të përmi. Nuk e keni me një kile masën. Pra vetën pjesën e shile. Unë kam më pak, asë unë diskutohet. Për të demonstruar si recet, është e kërësisht kjo. E shikoni sa? Një dark, për mëngjezit ashtu shkon, po edhe një vak dreke, ka tre barishte, jeshile dhe vezët. Proteinat i ka aty, gjithashtu edhe për djathi mund t'ishte opcion për t'ja shtuar. Dhe ja. Kam djath të but. Atë të mozzarella në që në thash. Ju mund t'a zëvëndsoni me djath pice, pa tjetër me djath pice. Unë e kam. Dhe thash e produktet e mija të mira, unë disë ku i marë. Ja, opa, duhet të shkrihet djathi. Përzijet në vezën. Dhe ku vendosin atë pirunin për të kapur pjesën, fillon edhe djathin, gjitet plastik, a, shkrijet e gjitha. Po të vendosin në furë, është i proces akoma dhe me i thjeshtë. Pastaj, pirunin e galojmë tek një salat që shoqëron këtë gatim, për salat stinore.
Pra, ju kam bërë gatime pa kursim sot. Po, gatime që... Së dhe mos me këtë recetë. Qep të një mavez dhe djath ka çkavall. Shohim së bashku recetën të shkruar. Do t'a gjeni pas pak edhe në kanalin ton në YouTube. Klikoni aty për të marrë recetat me video dhe me përgatitjen me produktet e tyre. Lexojini dhe në ekran, keni 1 kg qep të njoma, 2 thelpin hudhër, 3 vez, 1 tufe gjysëm majdanoz, 1 lugë gjelle një seshte, të majdanozi dhe koperin më tharoni, 200 ml e qumësht, 100 g djath ka çkavall, mix erzash, kryp, piper, i zi. Pra, gjellë tigani me qep të njoma, me djath, djathin do t'alini një si përfaqe, pa e përzier me pjesën tjetër, po këtu, qëfar të shtoj? Te kam për më vonë. Po bërë në një gjithë anë i këto minuta, se më vonë. O bura me ujë shpetë, o bura me ujë ma mushë, pra, direkt me ujë. Shtoj pak nga erzat, miksi erzave. Kaq, po të doni ju shumë mund t'a vendosni në furë, ose në të kundërtën. Një kapak tigani. Një kapak, o bura me vrapë. Që të zbuten. Më bën kjo? Jo, nuk më bën. Nuk më bën. Ajo, është. Tani, njëra do bëjë. Njëra me madhë, njëra me vogë, për s'kam qaj bëjtë ashti, sepse nuk dua të ullem e të sërullem 100 herë. Këtu, unë do të marë një qaj. Do bëjmë qaj tani. Që të talëm tëftohet, pa dyshim dhe të konsumojmë gjatë ditës. Pa kite që të talëm tëftohet. Të marë edhe pakës, edhe një talje. Qaj me fruta dhe me gjethe mente apo gjethe në në gjiku. Po shof këtu, po shof kanel, po shof pak mjalt. Që ke marë këtu në konat? Një bustin atë ma largo, një bustin... Ta vendosim edhe këtë për aromë. Jo në të nxere blonda. Okej. Pra një mollë, një portokall, edhe një pjesh. Qa të këndshme këtu, qa të marron këtu? Nektarin, qëfar ka në tre këtani për të aromatizuar. Edhe vjen arome mirë shtëpia, edhe sigurisht ne hidratojemi, sepse është sezoni ku na duhet mësë shumë të hidratojmë trupin. Edhe hidratimi sigurisht që nuk vjen vetëm duke konsumuar ujë, por këti ujë duhet të shtojmë edhe vlera, vitamina, si kundër janë frutat që janë plot tani tregjet e frutat e stinës. Kanelën. A ty do shtoj mujtë nxet apo? Vjen nxet po bëhet këtu. Po nxet. E largoj. Do të shtoj. Një sekond. Pra, mirë është ta bëjmë të përzierje në mëngjes herët e marim me vete në punë dhe e pim gjatë ditës. Se këshur në këtë kavanoz që po e servirim, është fiks për ta marrë me vete dhe. Është me duhura. E konsumojmë në punë, bukurim. Largoj. Filoj. Unë e di që ju keni parë që portokallin e meni pa lëkur. Ja që unë e vendos me lëkurë. Përse ne na duhet gjithmonë kur bëjmë te keku që ne marim pjesën e sipër me të lëkurës të grirë? Ekstrakti aromës. A, bravo, pra duhet ekstrakti. Edhe i limonit, edhe i portokallit. Kam thënë që asë një pjesë e një produkti nuk nënvlefsohet. Këtu. Kam. Qëfar të lëjë frutit keni ju, mjafton që frutat të lanë, të pastrohen dhe... Dhe të ngjasoj me njëra tjetërën. Nëse do ju them, diçka prap një sekret për frutat. Përse unë i veqoj? Përse unë i veqoj? Në falë, Duart? Një shtik më të vogël. Pra të këllë, shtuam shkopin e kanelës, shtuam mjaltin dhe portokallit do të mbushim edhe me një ose dy frutat të tjerë, ndoshta ajo të plota, në varsi të fasis që ka kavanozi, dhe me pas të tishtojmë ujë, ujë të përvluar, sepse
na duhet që të lëshohen të gjitha nutrientët blerat. Jo sheqer. Mirë të sile dhe të sile pastiche, ndërkoj që jemi në fund të... Po, po. Kam, opa, i largoj. Është e duhura. Ja, vjen një aromë shumë e mirë nga pastiqja, të vendosë edhe palanikun sipër. Pastiqja, palaniku po piqet, gjella ose qepët e njoma në tiganë, sigurisht që janë në përfundim të tyre, në kohën që duhesh. Deri sa të shkryhet. Është në pikstur edhe bravo. Veza dhe po ashtu edhe djathi ka shkryrë. Në temperaturën që ka soba, shumë mirë mund të vendosni. Shumë bukur dhe merë atë ngjyrën e duhur. Opa, kapakun, ja i sekond. Të gjithë këtë mas. Po. Të gjithë këtë mas. Po, më mirë të ashtosh aty, sepse nuk mbushet. E kalojmë. Dhe, tek gatuam, përgatitëm një ujë me vitamina. Shumë i pasur, me vitamina për trupin. A, na pastron, na hidraton të gjitha të gjitha bashkë. Dhe, pjesa tjetër. Çfarë do lloj çaji? Çfarë do lloj çaji keni ju? Jeshil. E lëm që të marrit të lëshoj ekstraktin e vet dhe ja ku e keni këtu. Ju duhet vetëm një nga këto kavanozat kështu individuale personale. Çfarë doni ju kavanozat e turshisë që keni janë dikti lajni mirë mirë mirë. Kaloj në zjerje, pak pastrim dhe direkt në vend. Kam shumë këshilla të vëra për ju. Çdo ditë ka një ditë vogël. Sa orë do ta konsumojmë që të sa të ftohet. Më pas që shërbeni me akull, po të doni ju, akoma dhe më mirë. Por kujdes edhe te akulli, sepse shumë mirë. Akulli kur i marrin e vendosin nga uji. Po. Nga çezma. Dhe është jemi problem. Jemi në këtë dilemën, ujin e rubinetit të çezmës apo ujin e dyqanit të blerë në bidona plastike. Kush është më i mirë? Kemi dilemat, pyetjet. Por, nga ana tjetër, nuk kemi dhe shumë të ndërgjeshëm, se sa të dëmshme janë qëndrimi i ujit në ato bidona pasakosh, është mbushur, lëndët plastike që lëshohen nga plastika në ujë, e tjera këto çështje do të diskutojmë pas pak me inxhinier Kristaq Pinurin. Faleminderit shumë, shihemi nesër bashkë, ndërsa pas pak së bashku. A keni pyetur ndonjëherë veten se uji që pini është i mirë, ka minerale apo jo, ka metale të rënda apo jo, por ujin që pini nga plastike, nga shishet plastike, apo për ujin që mund ta keni pirë nga rubineti përgjatë jetës tuaj? Dhe thoni, kemi pirë gjithë jetën ujë rubineti, s'na ka gjetur gjë. Por jo. Sot së bashku me inxhinierin zotin Kristaq Puneri do të analizojmë të mirat dhe të këqijat, avantazhet dhe disavantazhet e ujit në plastik dhe të ujit të rubinetit. A duhet ta pim nga rubineti? A ka efekte anësore, cilat janë sëmundjet që vijnë nga plastika, e tjerë e tjerë. Profesor, mirë se erdhët, kënaqësi që ju kam. Faleminderit, ju falenderoj ju si media, se media është elementi kryesor në zgjidhjen e shumë problematikave që ka vendi ynë. Uji është problemi i jetës. Uji është jeta. Ne si vend, Shqipëria ka fatin e mirë që është një vend i bekuar, pasi ka ujra shumë të boshme. Duke filluar që nga Kuksi deri në Konispol ka burime të shkëlqyera. Unë kam patur fatin e mirë që i kam shkelur të gjitha këto terene me këmbë. Nga Kuksi deri te piramida numër 63 në Konispol. Uji i mirë për të pirë është uji burimit. Dhe ne prandaj kemi përgatitur dhe po përgatisim projektet të furnizimit me gravitacion. Ose, si që të populli, me vetë rjedhe në mënyrë që të vi ujë nga burimi dhe të shkoj në qesmat e shqiptarve. Po që të vi deri në qesmat e shqiptarve, duhet të ngrihet një infrastruktur, apo jo? Po, duhet një investim. Por, ujësat me gravitacion, në krahasim me projektet që deri më sot kanë ekzistuar, kanë një gjë pozitive për arsye se janë me zgjidhje përfundimtare.
vërtet harxhohet një kapital fillestar, por i jep zgjidhje përfundimtare dhe një zgjidhje të përhershme dhe të pavarur. Se sistemi i pompimit, për shkak të ka patur raste shumë, jo doj pompa, jo nuk ka energji elektrike, pra nuk krijon pavarësi të plotë. Njerëzimi në historinë e vet ka krijuar mundësinë e furnizimit të ushqesa me gravitacion që në lashtësi. Po. Pra, Roma e lashtë ta zë furnizoi me ushqesë me gravitacion. Ose kalat tona, se një kala që të rezistoj, elementi parë do të jetë ujë. Kalaja e Shkodrës furnizohet me sistem, pra furnizohet me vetrjedhje nga mali Taraboshit, ose kalaja e Krujës, ose kalaja e Gjirokastrës. Pra, populli u ka dhënë zgjidhje edhe momenteve të vështira. Tani ekzistojnë të gjitha mundësitë. Patjetër, por në lidhje me projektin që përmend, kush po merret? Në çfarë është ai projekt? Është implementuar, kur do implementohet, në cilat shtete? Plastika është një element jo i mirë. Ka në përmbajtje ka lëndë kimike. Kanceroze. Për shembull, në kohën time dhe të prindërve të tu, qumshi ishte në shishe qelqi. Po. Kosi në shishe qelqi. Vaj në shishe qelqi, vera në shishe qelqi. Pra, historia njerëzore ka prodhuar. Pa tjetër është diçka më e pastë, më sigurt. Ose ne në shpitona kishim kabashe qelqi. Pra, në momentet që shoqëria po përdor plastikën, është një gjë shumë e vështirë. Jashtuar edhe sëmundjet. Por, problemi më i madh është kostoja, sepse ka patjetër restorante, ka hotele që ofrojnë shishet e qelqit apo edhe në supermarkete e gjejm, po kostoja është më e madhe dhe nuk na e mban xhepi që ta blejm ujin në qelq vazhdimisht. Tani vërtet kostoja është e madhe, por ka një veçati që është shumë e dobishme për elementin njerëzor. Në kohën tonë ne pinim ujë glinë. Po uji i glinës transportoj vetëm në shishe qeq. Në asë që mënyrë në shishe plastike. Kështu që po të vemi në hotele me 4 yje, me 5 yje, të nivelit të lartë, nuk gjem shishe plastike, po gjem vetëm shishe qeq. Kështu që... Edhe në supermarkete e gjenë shishe në qeqë, profesor, po nuk e gjenë në variantin e madhë që ti ta përdorësh. Po, edhe në supermarkete gjenë shishe qeq. Por ka një shprehje. Fukaraj gjithmonë e vuan. Kështu që fukaraj mbetet me në plastik. Dhe qëndron aty për kohë të gjatë në shtëpi. Pra, imagjinoj që ujë mund të jetë me javë, me muaj në plastik. Ujë e ka vlerën kur del nga burimi. Ujë është i pasur kur del nga burimi. Kjo është ideale apo si ta zgjidhim? Kjo është ideale, po është ekzistenca që e ka shoqëruar të paktën populli shqiptar në shumë vite. Djali shqiptar, vajza shqiptare, ku vinte te burimi, pinte ujë, freskoi dhe merrte ujin me oksigjen, jo ujin plastik. Plastika është shumë e dëmshme. Dhe është për të ardhur keq që në Shqipëri plastika po përdoret edhe tek vaj. Plastika po përdoret edhe te vera, plastika po përdoret edhe te lëngjet. Te lëngjet. Që i marrin për fëmijë. Dishim shumë, po. Unë jam prind, unë jam gjysh. Tani. Por fëmia është shumë i prekshëm. Ja keni arritur qëllimit, pra ja keni dalë mban me familjen me po. Një prapombesa thua ja për të mos. Muam ka në natyra dy vajza dhe ju vajzat në kuptimin e mirë të fjalës jeni të bekuara dhe kam një mirë kuptim të plotë dhe mundohemi që të bëjmë sa më të mirë. Të edukoni me këshillat tuaja. Pa tjetër, pa tjetër. Pa keni arritur në familjen tuaj, nuk përdor një plastik. Edhe kur vete në Itali, pe vajza pi ujë qesme. Keni besim? Po, tani që isha në periudhën para 3-4 muajsh në Kukës, unë përdor vetëm ujë qesme. Po këtu në Tiranë përdor një ujë qesmes? Po. Pini ujë qezme, në cilën lagje banoni, pra se ndështë tarëse me lagje. Pra shuje se është ajo që tamë edhe për para, të nivelli i punëtorve që punojnë në ushqesa. Ka punëtor që e marrin klori dhe e hedhin në depo pa e holuar.
Sot, teknika ka bërë prodhimin e aparateve për klorifikimin e ujit. Atë, a kemi besimin e duhur, profesor, sepse klori përveç se, okay, mund të pastroj ujin, por ai është i dëmshëm për shëndetin. Ai mund të zhvesh i ujin nga mineralet. Jo, ne na duhen mineralet e ujit. Klori hidhet në atë sasi që nuk e dëmton. Pra, është një masë sigurie për depot. Dhe në qoftë se klori shpëndahet me metodën bashkohore, për shembull, e merr e hedh në ujë, e ollon, nuk ndikon negativisht. Ka një sasi të caktuar pra të raportit, po, të raportit të dhe masa që hidhet në klor janë raportet të studiuara. Për shembull, ushqyesi i Tiranës ka avancuar në këtë drejtim, janë të gjitha me aparate klorifikimi të modernizuara. Por në ndërmarrjet periferike ka akoma elemente të. Po mirë, këtu në Tiranë, njerëzit e pinë dot ujin nga çezma, pra ju po i bëni thirrje që ta pinë, kemi sigurinë e duhur që të hapim robinetin dhe ta konsumojmë ujin? Ujë. Se po të kemi një garanci, kush do të shpenzojë të blerë ujë? Plastika aq më tepër për dot. Ujë nga çezma është shumë herë më i mirë se sa nga plastika. Plastikës, pra ju po thoni pini ujë çezme sepse është më i dëmshëm ky plastikës dhe më pak i dëmshëm pra, se ujë tjetër. Ujë më i mirë është e burimi. Po, kjo është ideal, ja pse, po ku ta gjejmë atë? Me një kotrupe, si themi, me një shtem. Ku ta gjejmë atë, profesor, do ishte mirë. Dhe ujë në qelq. Ujë në qelq. Plastika, sidomos për fëmijët, është e dëmshme shumë. Më gabim më i madh akoma kur riciklohet plastika, kur ti ke mbaruar sipirja tuaj dhe e ke mbushur ditë të tëra me radhë dhe merr me vete kudo për të kursyer edhe për të mos bërë. Shpjegoj rastin. Nga kjo studio, ti bëj një thirrje direkte kryeministit ton, zotit Edi Rama, dhe kam besim që zoti Rama do në mbështesi. Pasi, në momenti që unë isha drejtori përgjishëm institutit të ndërtimit, në 2013-2014-2015, ne aplikuam projektin e parë me gravitacion. Në këtë projekt, u krijua një grup autorësh me eksperiencë pozitive, duke filluar që nga profesor Hamiteme, pioneri dhe veterani i UCS-ave, nga doktor Kastriot Sheu, nga profesor doktor Skënder Altja dhe që të tjerë. Pra, morëm pedagog të fakultetit të inxhinierisë së ndërtimit, specialistët më të mirë të projektimit në fushë UCS-ave dhe specialistët e institutit të ndërtimit dhe bëm projektin e parë me gravitacion nga burimet e kuqit në pushë i marë. Kjo ishte rruga që do të ndishte. Dhe a i projekt u bëj projekti plot dhe pavarësisht me vones ka filluar të zbatohet. Ose, pra banorët konsumojnë ujnë e rubinetit në këj projekt. Po, mendoj që për një periud shumë të afërt, banorët e Himarës do konsumojnë ujnë nga burimet. A, pra nuk ka filluar ende të konsumohet. Akoma, është në procesin e ndërtimit. Ose për shumëll, Saranda dhe Delvina, është burimi të azatit që është një burim shumë i çmuar. Ne kemi vajtur dhe kemi bërë matjet, se ne që nga muaj që shohë, dhe në fund të muaj tetor, bëjë monitorimin e prurjeve. Dhe është për të thënë sakt që këto burime janë burime të pashteshme. Për arsye se drejtoria e gjeologjisë ka mbajtur shënime të sakta. Që nga viti 66 deri në vitin 96, drejtoria gjeologjikës inxhinierike dhe hidrogeologjike ka patur, si thuash, mundësinë dhe ka bërë një detyrë. Qartë. Profesor, mund të na shpjegoni si funksionon kjo pjesa me gravitetin dhe a kemi kapacitetin e duhur për ta shtrirë atë në të gjithë Shqipërinë? Po. Më pas të flasim edhe për Tiranë, a kemi apo jo burime mjaftueshëm për të furizuar me ujë të pishëm? Si funksionon graviteti? Tani, para viteve 90, energjia elektrike ishte monopol i shtetit. Po. Dhe specialistët tanë, kolegët tanë, gjenin rrugë më të thjeshtë. Shkonin afër lumit, bënin çpimin me sistem pompin e çonin në depo dhe shpëndajnë në qesmat e shqiptarëve. Por, energjia elektrike tani është monopol i tregut. Kështu që nuk ka pse ta vuaj shqiptari. Ta paguaj për shkak të ujin Lonjati me atë çmim që ekziston sot. Apo Sarandioti, apo Korçari, apo Kuksiani. Për shkak të Kuksi ka burime shumë të mira. Dhe është fatkesi që Kuksi nuk furnizohet me ujë 24 orë.
Të pi edhe nga rubineti, po, po përsëri e pi nga plastika. Dhe, në kukës ka burime shumë të mira, duke filluar nga burimi në kodë repnike, dhe unë, duke që se kam qënë drejtori përgjishëm në institutin e ndërtimit, kam patur fatin e mi që kam takuar pëthueset dhe gjithë kretate bashkive që interesoshim për usjesat. Më ka bërë për shtypje, kretari i bashkis Kuksit, kretari që sot një djali ri, i cili më ka ardhur dhe më ka shëqërua në burimet e Kuksit. Për të të njohur me burimet. Dhe, unë kam besim, që me ndimesën e Zotit Rama, Kuksi të furnizohet me ujë 24 orë, arsye se neve në datën 22 dhjetor të 2023-it, kemi kaluar studimin në këshillim bashkiak. E keni quar si projekt? Po, po, u bë studimi dhe u miratuar në këshillim bashkiak të Kuksit. Po. Me të gjithë antarët e këshillim bashkiak, të cilët u treguan të gatshëm për një bashkëpunim. Se jo, kur është në funksion dhe në dobi të qytetarëve? Pra, dy janë elementët kërësorë. Elementi natyrë dhe elementi njerëzorë. Natyra ne ka dhënë të gjitha burimet, mosit, mundësit, burimet gjitha. Për t'ju afruar dhe për t'ju rikthyer asaj. Dhe jenë, për shembull, edhe Shkodra ka burimet e rjollit, një burim shumë i pastër. Edhe Tirana mund t'i furnizohet nga gura e burelit, ose nga ujrat që ndodhen në Shëngjej, të cilat janë ujra shumë të mirë. Mjafton që të ekzistoj dëshira e mirë e qeverisë dhe kryeministit Rama. E keni çuar në qeveri, përveç se në pushtetin lokal? Aktualisht, u kam patur fatin e mi që kam komunikuar dhe ministri Balluku ka përgatitur një program për furnizimin me ujë të gjithë qyteteve kryesore të Shqipërisë. Dhe besoj se është një program me zgjidhje përfundimtare. Kështu që përsëri, nëse ka nga ata skeptikët, sa na garanton uji i rubinetit, qoftë edhe me projektin, si do na e mbushni mendjen që ne ta pim, ta marrim gotën, ta vendosim tek çezma dhe ta pim atë ujë? Shiko, kryesoria është kjo. Sepse e dim që edhe uji i rubinetit, pavarësisht klorifikimit që ju përmendët, te depozitat ka lëndë kimike, të cilat shfaqin shumë probleme në shëndet nëse konsumohet. Uji i rubinetit ka këtë primare, që është në qarkullin vazhdueshëm. Ndërsa uji në plastik? Absolutisht, nuk po e mbroj plastikën. Absolutisht, qëndron aty, ka pra, plastika lëshon në lëndët e veta, e kuptoj. Zdim ku e mbushim. Edhe në qelqë. Po. Pra, në qo se ka mundësi dhe bëhet një projekti i mirë dhe vendosen tubacione me parametra. E pra, të kishin të mirë. Bashkohor, si që janë tubacionet që pradhon Japonia, apo Gjermania, edhe neve për shumë në Kosovë, janë uzina për prodhimin e tubacioneve për furnizimin me ujë të niveli shumë të lartë. Pra, gjithmonë... Që të dim ku kalon ujë që do pi. Gjithmonë, teknika i ka dhënë zgjidhje problemeve tashë. Unë rekomandoj ujën... Pas këti projektit, ama. Po. Jo, në kushtet që jemi. Nga rubineti e shumë erë më mirë. Dhe në kushtet që jemi? Pra, po. Tirana furnizohet me ujë të pishëm? Po. Sa lagje, për shumë, keni një projekt, një ide se sa lagje konsumojnë ujë nga rubineti? Shiko, Tirana... Se ka lagje që ujë nuk pijet? Është punuar. Do të pranuar fakti që janë 61 bashki, dhe kanë regjistruar 60 ndërmarrje usjes kanalizime. Me vendimin e korrikut të 2023-it, qeveria Rama bëri një zgjidhje, duke krijuar 15 ndërmarrje rajonale. Pasi ndërmarrjet e usjes kanalizimit ishin ndërmarrje ku punësoheshin ata që donë të kryetari bashkisë, pra ku ndërtoheshin, si thuash, partijakët. Unë nuk jam dakord dhe nuk kam qenë që drejtorët e ndërmarrjeve të usjesit të jenë njerëz partijakë. Duhet të jenë inxhinier. Partijak. Duhet të jenë specialist, inxhinier. Për arsye, se po të shikojmë të gjitha forësat politike, qoftë partia socialiste, qoftë partia demokratike, qoftë koalicionet, kanë, si thuash, specialist me bollon. Dhe inxhinieri është inxhinier. Nuk del asnjëherë nga parametrat
profesional. Inxhinieri bën edhe menaxhimin, po bën edhe kontrollin. Se kryesorja në ndërmajtje e ushqesit është kontrolli. Për shembull, Italia ka një kontroll shumë të fuqishëm. Siç është edhe regulator shqiptar, që kemi ne, ato janë dhe homologët në Itali. Prandaj, kush kemi jashtë, na rekomandojnë mund të pini ujin e rubinetit. Po, unë edhe kur vetë te vajza në Itali, pi ujë rubinetit. Keni besim që mund të jeti konsumushëm. Është ujë në lëvizje të vazhdueshme. Nuk është ujë që qëndron për x javë ose për x muaj. Po ta di ose sa infrastruktura ndryshon me ne, se ato kanë mund të kenë infrastrukturë shumë të mirë dhe këtu infrastruktura nuk është e duhura optimalja, po se ku kalon uji? Ju e përmendët edhe graviteti duhet të bëhet me sistemin e tubacionit perfekt, pra të jetë një sistem shumë i mirë, i duhur, i adapt që të mos ketë probleme me mundësitë janë kimike. Mundësitë janë. Unë do kisha këtë mendim. Neve më përpara, inxhinierat, institutet të ndërtimit, kam pasur një praktikë që projektet kalonin në këshill teknik, ku kolegët inxhinier paraqesin gjithë vërejtjet, mendimet. Pra ajo ishte një ndim. Nësa sot bëhet projekti, nga x, y, inxhinier, dhe nuk kalon. As oponenca nuk bëhet. Pra, kemi rënë rahat me ato plastikën, privatizimet. Kur fillova punë në Institutin e Ndërtimit Drejtori i Përgjithshëm, unë fillova të punoj me ligjin për arsye se shumë bashki nuk e njihnin ligjin, që është ligji për kontroll dhe disiplinimit të punimeve të ndërtimit, i miratuar në vitin 1998, që është baza e fushës së ndërtimit, baza e infrastrukturës. Pra, çdo projekt duhet kaloj në oponencë. Po, e vërtet është. Ku paraqiten anët negative dhe anët e mira. Njëkohësisht, oponenca ka dhe këtë gjë pozitive që i jep zgjidhje shumë të saktë. Qartë. E di që duhet patjetër një buxhet i caktuar, por mezi presin se qytetarët tani e mësuan që është dërguar një projekt në qeveri për të marrë një përgjigje, që se dim se kur do të jepet kjo përgjigje, që kjo problem dhe kjo temë të zgjidhet përfundimisht. Qytetarëve t'i ofrohet ujë i pishëm në rubinetin. Shiko, Niki, ka një gjë. Shoqëria njerëzore e ka parë ujin dhe ka qenë primar. Që të ndërtoj një fshat, të ndërtoj një lagje, e para ishte burimi i ujit. Për arsye se rrugën e gjente vetë kafsha, mushka. Energji elektrike me lampat, pra burimi kryesor i jetës së njerëzimit ishte uji. Edhe repartet ushtarake, që nga Roma e lartë, e që nga Perëndoria Turke, ndërtoheshin jo më larg se 200-300 metra burimeve të ujit. Absolutisht po, që ta kishin sa më afër. Po gabimet e tjera që ne shohim është që ka njerëz që mendojnë që e para të kursejnë, po e dyta edhe të pinë një ujë më cilësor, përsëri me bidona plastik shkojnë dhe mbushin për shembull në Dajt. Shkojnë mbushin jashtë Tiranës ku uji mund të jetë i pishëm, po përsëri me bidona plastik. Pra, është shkojnë tek Emira me një të keqe me vete. Është mosnjoja dhe nuk e vlerësojnë. Pra, mendojnë sot për sot. Shumë sëmundje të heshtura vinë prej ujit që konsumojnë. Po. Që ato në vrasin në mënyrë të heshtur. Ne më përpara, kur ishim në të rrim, pensionistët vinin të burimi me një shtëm, 5 kilqe, 10 kilqe, mbushin uj dhe e përdorin familje. Po. Pra, shtëma është shumë herë më mirë se sa plastik. Po, ku ta gjejmë më atë burimin, me gjithë të popullsit të përhapur, gjithsesi, po këto depozita që shihen në majët, në katet e fundit pallateve. Prandaj dhe neve, kërkojmë që me mbështetje në qeverisë, këto burime të vinë në punë. Pran njerëzve. Ujë mos delet për hejve, po të vejë në qesma dhe shqiptare. Do ishte idealja, por më thoni pak për këto depozitat, sa të dëmshme janë? Depozita në katet e fundit të pallateve, ka depozita që janë në garazhe ose poshtë, por kush është më e dëmshmja për të dyjave? Depozitat që janë vendosur në katet e pesta, në taracë, janë shumë të dëmshme. Për arsye se kur temperatura është 40 gradë,
bakterit. Po në tarac, po në boljer, pra ato janë burime infekcioni. Po. Më përpara, para viteve 90, nuk ishte këto infekcione. Pra nuk janë burim virozash. Absolutisht, bakterit. Ndërsa, depozitat që janë në katet për dhe, sidomos në palatet shumë kace, nuk janë efektin e temperaturave të lartë. E ke qenë më vonë. Pra janë hije. Po, po përsa i takon pastërtisë brenda atyre? Më të sigurta. Pra. Por ka një gjë që duhet pastruar. Absolutisht. Kush i pastron, atere, si i pastron? Pallatet tani kanë administrator. Administratori duhet të marrë detyrë. Në qoftë se unë si qytetar, si banori i pallatit, paguaj 10.000 lekë të vjetra, të jepet një shtesë, supozojmë edhe 2.000 lekë dhe të bëhet 12.000 lekë, dhe të patën të pastrohet një herë në 3 muaj. Një herë në minimumi. 3 muaj. Me çfarë pastrohet? Me klor? Pra, boshatiset dhe pastrohet me thasë algji, që përdonim më përpara. Thasës algji janë shumë të mirë për pastrimin e depozitave. Ato kanë efekt. Largojnë gjithë ambetjet, pa pastërtit, po klori ju hidhet këtyre depozitave? Jo, klori hidhet në depot kryesore. Në depot kryesore. Pra në depot dhe hedhjen e klorit, ose e bën vetëm ndërmarja e usjesit. Në mbikëqyrjen e entit regulator të ujit. E qartë, po këto filtrat, profesor, që vendosen? Shiko. Sa të sigur ta janë edhe sa zgjidhje vjen uji? Këto janë zgjidhje nga halli. Zgjidhja me mirë është projekti me gravitacion, nga burimi në depo qëndrore. Në nëjë ka qëtë të pastra, analizat që janë bërë pas vendosjes e një filtri, në kanë të reguar që uji është i pastra. Qarkullimi i ujtë bëhet në mënyrë të vazhdushme. Dhe pjetë ujë në lëvizje. Jo ujë që ka me javë, me muaj. Ndenjë, pa tjetër, që plastika lëshon dhe ato lëndët e veta. Mirë, unë shpresoj që këj projekt të realizohet dhe së shpejti, ose së shpejti duhet një kohë shumë e gjatë, por dhe njësa një projekt i Himarës ju përmëndët, zgjati ka i shumë vite dhe ende këto banor, ende nuk e kanë konsumuar ujin nga robinetit tyre, më duket sa optimist jeni ju? Kam besim, kam besim të media, se ju jeni për më vort, që e përsaktoni edhe e qoni, deri një qeverit. Le të shpresojmë të na kenë dëgjuar, ne do t'i përcjellim me dëshiroj që Zoti Rama, kryeministri, ti dëgjoj mesazhet tuaja dhe të jetë për zgjidhjen e këtyre problematikave. Që unë quaj problemet të kohës, po. Por pak të vonuara. Po. Kur e kemi gjithë të kapacitet. Nuk i falet shoqërisë tonë që në vitin 2024 të mos kemi mundësi si Evropa të 24 orë dhe të konsumushëm. Pra, mundësit janë nga të pikpamja profesionale, Shqipëria ka inxhiniera shumë të mirë, të cilët japin zgjidhje këtë problemeve. Për shembull, unë kam qenë me profesora Miteme, kam qenë me profesor Kaseo Tsheu, me profesor Skënder Alkir, që nga Kuqi deri në gjithë dhe kemi kaluar sidomos Begdetin e Jonit e kemi shkelur me këtë. Duke parë projektin dhe duke parë infrastrukturën e duhur dhe burimet. Ju falenderoj shumë që ndatë me ne këtë ide, këtë projekt të sugjerim për qeverinë në të mirë të qytetarve, gjithmonë për të qenë sa më afër me natyrën që është e pashtershme këtu tek ne. Faleminderit profesor. Faleminderit dhe juve se media gjithmonë është në zgjidhje problemeve. Padyshim, padyshim. Faleminderit dhe juve gjithë të mirat. Do të shkojmë tani në Kili së bashku për mes një Skype-i dhe do të njemi me Gerald Osmani. A i së bashku me një shokun e ti, janë të dy nga Dibra, ka hapur një biznes shumë interesant të cilit i kanë vendosur emrin Albania. Jo vetëm një, po 9 rjete dyqanesh me emrin Albania, ku kanë punësuar shqiptar. Imagjino, bashkëdhetar të veshur me bluza, me logon Albania, qarkullojnë në Kili, në 9 këto rjete, për të mësuar diçka më tepër rreth këti biznesi shumë interesant,
ku shkruhet dhe është përhapur kaq shumë emri Albania dhe ne sigurisht jemi shumë krenar për ta komunikuar këtë për ju. Do të lidhemi me Gerald Osmani, i cili na pret, është diku ora 4-5 e mëngjesit në Kili, apo jo Gerald? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po, është ora, po afron ora 5 i mëngjesit këtu. Është i çik herët. Të falenderoj për mundësinë që na dhe për t'ju njohur, sepse ky lajm qarkulloi, u bë kështu viral në rrjete të ndryshme sociale dhe realisht na bëri përshtypje për idenë që ju për nismën që ju keni ndërmarrë së bashku me një shokun tuaj apo jo. Prej sa vitesh e keni hapur këtë biznes, Gerald? Po, me indritin. Fillimisht doja t'ju falenderoja edhe unë, sepse kohët e fundit ka pasur shumë shqiptarë që na kanë shkruar edhe doja t'ju falenderoja të gjithë, si dhe ju gazetarët që me vërtet na keni bërë ndihmë të vlerësuar me ftesat që na kanë ardhur dhe kjo ka qenë edhe arsyeja që kemi planuar të dalim, kështu që faleminderit. Bashkë me indritin kemi ardhur, unë kam ardhur në vitin 2015 në Kili, ka 9 vite, kurse indriti një vit më pastaj. Ka 8 vite në Kili. Si shkove në Kili, si arrite të hapësh, apo të hapni së bashku, po drejtohem në shumës duke qenë se jeni të dy ortak, si u shkoi në mendje, pse hapët këtë lloj biznesi, edhe pse vendosët pikërisht emrin Albania? Nuk është se erdhëm në Kili edhe u hapëm direkt dyqanet, fillimisht unë kam ardhur me një kompani turko-gjermane këtu, në Kili. Fillimisht kam punuar edhe në Tiranë, pasi mbarova studimet në Universitetin e Tiranës. Punova te ajo kompania që ajo merret me këtë punë, ka dyqane, importonte rrobat në Shqipëri dhe shiste në dyqane dhe magazina. Por ajo kishte edhe dyqane të tjera, kishte biznes edhe në Kili edhe në disa shtete të tjera dhe mu ofruan mua një mundësi më të mirë pune me atë që unë kisha në Tiranë me kushte më të mira që unë të vija në Kili. Rënova ofertën dhe punova me kompani një vit e gjysë në Shqipëri, 5 vite në Kili me të njëjtën kompani, deri në periudhën e pandemisë. Më pas? Ishte viti 2020. Pas asaj periudhë u ktheva në Shqipëri gati një vit, hapa edhe atje një dyqan, por e kisha ngulitur në kokë që do kthehem do bëj diçka të madhe që ishte importimi i rrobave, bashkë me indritin kishim menduar, kishim një plan, që ishte importimi i rrobave të përdorura, paka shumë me njëjta punë që bënim edhe te puna që ishim, por do importonim këtë herë për hesapin tonë, që me thënë, do nisnim një diçka tonë, edhe e nisëm me biznesin për shumicë, filluam hapëm një magazin shumice, në vitin 2021, gati 3 vite e sa jam bërë. Pas asaj, një vit ose një vit e ca pasi punuam vetëm me magazinën, menduam që të zgjeroni biznesin edhe duke parë që kishim mundësi të hapnin dyqane, sepse klientat tonë atë kohë ishin persona që kishin dyqane, kështu që menduam pse mos kemi edhe ne dyqanin tonë me qënë se kemi robat, sepse ne importonim direkt nga Europa. Në cilat shtete i importoni robat? Kryesisht nga Italia. Sjellim edhe nga Turqia, por kryesisht nga Italia. Janë edhe pse mos hapim një dyqan toni? Pastaj erdhi edhe çështja e emrit, vëmë emrin në Albania dyqanit, sepse dihet më sepse Albania mendojmë që ta bëjmë me që jemi edhe këtu afër fundit botës do të është malli. Është malli që detyroi. Edhe malli edhe të dëgohet edhe më shumë emri i Shqipërisë, sepse këtu kishte edhe njerëz që se njihnin ne na vinte i çik si më thon se na pse se njohin njerëzit të Shqipërinë dhe prandaj vendosëm t'i vëmë dyqanin të parë Albania dhe pastaj vazhduam duke i bën gjithë dyqaneve, ato që janë dyqanet e kanë emrin Albania, 5 dyqane. 5 dyqane me emrin Albania në zona të ndryshme të Kilit. Në zona të ndryshme që janë në qendrat më në të përhapura. Qytetet më të mëdha dhe në qendrat e qytetet më të mëdha të Kilit, po. I menaxhoni të dy të dyqane janë 5 deri tani apo 9, kam informacion. Kemi 9 pika, 3 janë magazina shumice, 5 dyqane me emrin Albania dhe një dyqan me emrin tjetër. Domethënë por në total janë 9. Në dyqane, por 5 janë me emrin Albania. Dhe si po ju ecën në këto vite?
Si kanë shkuar shitjet, sa të interesuar janë, ndërkohë stafet që keni punësuar në këto rrjete dyqanesh janë shqiptar, apo jo? Apo ka dhe të huaj? Në çdo, pa dyshim që ka edhe të huaj, shumica janë të huaj, të gjithë shitësit janë të huaj, por ato që menaxhojnë dyqanet, menaxherët i kemi nga Shqipëria. 15-20 veta janë shqiptar, që janë kryesisht, janë, për shembull, unë kam motrën time me dhëndrin, Indriti ka motrën e vetë me dhëndrin, kam kushërit e mi, quni dajë si... Familjarisht të përfshirë në këtë biznes. Por kemi edhe qift që nuk janë familjar, por që kanë janë profesionist, që kanë ardhur të punojnë në... si menaxhera këtu në Kili. Dhe veç këtyre, pjesa më e madhe, pa dyshim që janë kilen, të persona të Kilit, të vendali që punojnë në dyqanet tona, po. Si reagojnë kur lexojnë këtë emër, që është i panjohur për ta? Do me thonë jo për të gjithë, sepse pa dyshim që ka edhe persona që njofim Shqipërin dhe pyesin që jeni nga Shqipëria dhe habiten, sepse si që është për ne kur të nga thonë që qëne në Kili ju edhe ato habiten... Ne e këshallëm për në fund të pyetje, qëne ka që largë ju që shkuat? Për kjo, ashtu deshi puna edhe erdhëm tu, për edhe ato abiten nga Shqipëria, por kryesisht janë njerëz që janë me të huajt, janë të afruar dhe vetëm reagimet të mira kemi pasur. Ndërkohë me shqitje si keni qënë? Si ka nesur dyqane, në cilat qytete ndoshta ka më te për punë, ose që keni patur më shumë shqitje edhe... Tani në fillim edhe ne kemi pasur atë shansin e të fatin e fillestarit, sepse kure kemi nisur ne, ka qenë ajo periuda post-pandemis, ka pasur një bum kjo puna në të ko. Tani zdo gjëmë është bërë që... është bërë edhe më e vështirë, por me punë, gjithë shkarjet. Fale edhe ekipit që kemi ndërtuar, që duhet edhe të i falenderoj këtu, kemi këto menagjerët që jemi, që janë të gjithë shumë punëtore dhe shumë profesionist. Fale edhe këtyre, ja dalim, mirë, shqyrë zotit, nuk duhet të qajnë. Tani që keni biznesin pa tjetër që edhe të ardhën ndikojmë, po më thuaj pak si është jeta në Kili, Gerald? Jeta nuk është se tani që kemi biznesin, ne do kemi ndryshuar atë mënyrën e jetesës, sepse po të njëjtit njerëz jemi atë, edhe që kemi qenë në fillim kur kemi ardhur. Do me thonë, ndryshime me Shqipërinë më shumë se jetesa ka të bëjmë kulturat, traditat që nuk janë ato tonat pa tjetër. Jam më fajdo një nga traditat. Që me zije për shtatur, që të ka bërë për shtypje, që ndoshta të edhe të ka penguar në rritmi të në tjetës. Që na për vetën time që në më ka vështërsuar, them që ushqimi. Të ka marmali për ushqimet e traditës tonë. Si të ne nuk ka. Gjithmonë vi në Shqipëri, vi shpesh në Shqipëri, më merë mali, por mungon ushqime dita ditës, kur do të hash ushqim të mirë, ose do gatua... Po ja, për shumull, ju fkat e Dibrës, ku i gjendot në Kili? E, si gjendot. Në kanë ardhur tani motra nga jërë, do në gatua, e sepse shkojmë të motra kur në merë mali, ajo edhe gatuan mirë, kurse më përgjësi, këshu dita ditës në merë mali, unë besoj që vështërsi, ajo ka qenë. Ushqimi dhe përshtatja, po më thuaj një recetë të traditës së Kilit. Qa kanë ata si traditë të tyre, recetë tradicionale? Receta tradicionale, kam disa këto me misër, ca gjëra, që si disë si bojën unë se recetën nuk të atem do të, se nuk e disi gatun, po i kam provuar, kam ca që janë empanada, që janë si... Dhe me thonë, s'kam byrekun, po kanë ato empanadën edhe ajo e mirë është për mëngjesë, po nuk e di si ta shpjegoj recetën, s'kam si ta shpjegoj sepse nuk e di si bëhet. Unë te ana gatimit nuk është se jam shumë i mirë. Ju gatuani në shtëpi, hani, konsumoni ushqim në shtëpi, apo kryesisht puna ju bën që edhe të
të drekoni jashtë? Unë preferoj gjithmonë në shtëpi, por puna na bën që gjithmonë, sepse edhe qytetet që kemi janë nga Santiago, që është kryeqyteti, deri në Temuco, 700 kilometra larg, janë në 5 qytete të ndryshme kemi biznesin, edhe vazhdimisht në rastis që të jemi në lëvizje, kështu që edhe jashtë jemi shumë. Ndërkohë, për sa i takon veshjeve, kështu për zgjedhjen mosha, gjinia, klima si është aty në Kili, çfarë lloj veshje shmerrni kryesisht? Shesim veshje për të gjitha moshat. Për të gjitha moshat edhe të gjitha stinet, patjetër kemi edhe këpuc, kryesisht janë rroba të përdorura, edhe rroba të reja kemi. Për të gjitha moshat, kemi edhe për fëmijë, burra, gra. Kurse stinet, tani këtu është dimër, do me thëmë vjen dimri, kur në Shqipëri është verë, këtu është dimër, dhe kur atje është dimër, këtu pra aty ka filluar dimri tani. Janë të gjitha stinet. Po, tani ka filluar dimri edhe ne shesim rroba dimrore. Sa zgjat dimri? Dimri te qytetet te ku jemi ne në jug zgjat më shumë se vera. I çik më shumë. Dimri zgjat diku te 7-8 muaj, kurse vera më pak. Pra do të duhet që të importoni më tepër rroba dimrore, palto, xhupa, golfe, bluza. Gjithmonë në dimër pak më shumë. Po, dhe magazina duke në godxha të mdhaja, me sipërfaqe të gjitha kështu ato, të sipërfaqe? Ato janë dyqanet, ato që janë në foto janë dyqanet, që janë që shesi me pakic, janë dyqanet që e kanë emrin Albania. Kjo është një dyqan në qytetin e Qianit, që po shikoj tani, po. Që qarkullon po. Për qytetet e Kilit, me këtë iniciativë dhe nismën tuaj, dhe kjo na bëri natyrore që më së shumti duke i vendosur pikërisht këtë logo, këtë emër dyqaneve tuaja. Ju uroj shumë suksese, sa më mbar dhe sa më shumë dyqane të tjera të reja të hapni, dhe ndoshta duke ushtrirë edhe duke u bërë një emër shumë i njohur Albania aty, dhe jo vetëm, dhe shtetet të tjera. Të falenderoj shumë, Gerald, uroj ditë të bukur. Faleminderit ju për ftesën, faleminderit ju. Mirupafshim. Faleminderit dhe mirupafshim. Ishim me Geraldin, me Gerald Osmanin. Ne do të përshëndetemi së bashku duke uruar një ditë të bukur. Vazhdoni të qëndroni në ekranin e Report Televizion. Vim nesër sërish me Reze Dielli, me Receta dhe me Biseda, me Këshilla gjithashtu.